Shans neve, apo kupton? Jo, 1.95 me 3.50, është skore veçat. Ajo që është më rëndësi tash që kisha Kush e potencu. ka 3.50? Kosova. Eh? S'ka kom Fiton favorit. Kosova. po. S'ka kom favorit. Edhe shumë mirë që ti je favorit. Edhe shumë mirë që ti je favorit. Se kem borrën, se kem borrën e Po këshirë mund zërë të Kosova. Jo, me sly pasore, ku qërë që që Qëre që është një diçka që është interesant. Vet play-offi është sukses për neve. Vet A duhet pjesëmarrja. të mjaftohemi me këtë? Ja. E ke gjetë tjerën që mjaftohet. Jo, po, a duhet mjaftohemi vetëm me play-off? Se mos shkojmë në Amerikë. Tash ti s'po leni me fol deri në fund. Ha, okej. Vet parameno, na e kena lënë mrapa Slovenin, e kena lënë mrapa Suedin. Quhet sukses. Po. Tash ti kjo që po flasëm na, me mujtë Slovakin, me mujtë edhe Turqin, realizohet andra. Po, e vërtetë është. Turqi. Këtu do të me konë, këtu do të me konë atë qartë. Suksesi është arrit. Kena me luftu deri në fund. E kemi trenerin fantastik. Nuk pajtona që se ka thirë Korenicën. Korenicën, po, E pra. ka meritu, se nuk e Shumë fort mirë, Korenicën. Është super form, Shumë. edhe ka gabu. Ka gabu, do me thonë, gabimin e parë ja këna gjetë fodës pas disa vjete, po për mësysh në ashta, apo kupton, e ka stabilizu kombëtaren, e ka gjetë modulin e lojës që na përshtatet, Qashtu është. është jashtëzakonisht e, figurë që si në paraqitje publike, Qashtu është, i kujdesshëm, si unifikues. shumë i kujdesshëm, unifikues, na prezenton mirë shtetin, gjatë që nuk ka qenë me trenerat ma herët, që na bëjshin telash e i mbrojshin në për studio. Apo kupton? Na dhëshëm ka dalë nëse na bënën telash i mbrojshin ata, se na shta halo ishin kon ata. Apo kupton? Qërë sa mirë orë një trener, po na përfaqëson mirë, po shkruhet për neve. Qysh e mujmë trener? Se po mënej, Më jeton ke Korenica lujt, është një menaxher. nuk je futbollist veç i Superligës, ke lujt nivele në alta, e ke ju ke shënu ekipe të ndoja, edhe pe ja vetës drejtën me pyet, mas jam më vetë Po, po. Qysh me mujt? Si Slovenin, Okej. Qatë stil? si Slovenin, si Suedin, dy herë. Mos me marr gol, me lujt fort në.